Islami familjen edhe agronin. Arkeolog dhe zëvëndës dekan, autori veprës Kultura e Lire, Tumave të Matit dhe Historia e Lirve, Selim Islami u kujtua në Akademinë e Shkencave në 100 vjetorin e lindjes. Neri Tanceka, nxënës e mik i tij për 4 dekada e rrëfen sipas kujtimeve mes korridoreve të fakultetit dhe atyre të Muzeut të Arkeologjisë, në një kohë kur mbrojtja e trashëgimisë mund të përbënte rrezik. Duhet kujtoj këtu përballimin e Selim Islamit dhe Kanis Trazimirit me kryeministin asaj kohe Mehmet Shehun në Apolloni, ku e kundërshtuan me rrezik që të akuzohet si sabotator të mbrojtjes nga sulmi imagjinar i NATO-s, kërkesën e tij këmbgulëse për të vendosur bunkerët në sitin arkeologjik. Pas studimeve në Moskë, ajo bëu drejtori i Muzeut Arkeologjik dhe solli konceptin e gërmimeve të shpëtimit në Mat, ndërsa me gërmimet në Tuma u dëshmua procesi i etnogjenezës ilire, por megjithatë survejimi ndaj tij nuk u ndal. Selim Islami nuk u trajtua si që meritonte nga pushteti kohës. Më 1966 u transferua si punonjës i thjesht muzeu në Shkodër, në tash të quhet në qarkullim të kuadrove, ku përfshiheshin të gjithë ata që dyshoheshin për një ndrim i ortodoks ndaj politikave maoiste të partisë. Më pati thënë atëherë për atë qarkullim, le të aprovojnë edhe këtë diell. Për kontributin e dhënë në arkeologji, Islamit ju dha pas vdekjes titulli nderi akademisë që u tërhoq nga familja e tij.